Nashta ma e vështira u kon kur më kanë, kom shku në burg. Edhe kom shku me një gjendje jo të këndshme, kom qenë shtatzan, mujnë e nëntë shtatzanis. Do me thonë, për shkon, Për një këngë që e ke për disa këngë të cilat i kom knu. Mirë po, ka njëherë është që thonë edhe fatin fatkeqësitë e unë që nuk kom nejt aty për shkak se kisha kohën me lindë dhe më kthyen po në gjinekologji në spital. Shkoj 2 ditë edhe unë veç më lindi kushtrimi djali, kështu që ka qenë shpëtimtari im ndoshta për mos me nejt në burg, po, se na denun komplet grupi na denun çka ishim të knu, jo veç mu. Po disa majtën, disa jo, mashkujt e kanë majt. A do na e këndosh pak? Besa, bes? Besa, bes, besën e kem dhanë, besa, bes, besën e kem dhanë, për Kosovë, jetën doj me dhanë, për Kosovë, jetën doj me dhanë.